Në muajin 10-tor të vitit që lam pas në aeroportin e Stansted të Londrës, humbi jetën stewardesja shqiptare Greta Durmishi, e cila ishte një antare e stafit të linjës aerore Air Albania. Ekspertiza ka zbuluar se 24-vjeçaria shqiptare po udhëtonte nga Tirana për në Essex më 21-tor, kur i ra të fikët papritur. Ndima e parë dhe ringjallja kardiopulmonare ju dha menjëherë, por fatkeqësisht ajo ndroi jetë. Mjekësia ligjore ka zbuluar se vdekja e Durmishit ka ardhur si rezultati i sindromës së vdekjes së papritur të rriturit, e njohur si sindroma e vdekjes së papritur aritmike, ku dikush vdes papritur nga një arrest kardiak, por shkaku i arrestit kardiak nuk mund të gjendet. Autoritetet angleze thonë se dy ambulanca, një automjet i ekipit të reagimit në zonën e rrezikshme dhe ambulanca ajrore e Essex dhe Hertz, ju përgjigjen në raporteve për një grua të sëmurë rënd. Michelle Brown, mjeke ligjore, tha se vdekja e Gretës do t'i nështrojë një hetimi të plotë të thelluar. Kjo femër 24-vjeçare ishte pjesë e ekipazhit të kabinës në një fluturim nga Shqipëria dhe ishte në pistë kur i ra të fikët dhe ju dha ndihmë e parë bazë. 10 minuta më vonë nuk ishte puls. Mjekët e trajtuan atë dhe konfirmuan se ajo kishte vdekur. Një hetim pas vdekjes zbuloi se shkaku i vdekjes së saj ishte sindroma e vdekjes së papritur të rriturit. Në kohën e incidentit, ajo ishte pjesë e përparme pranë dyerve të një avioni në aeroportin e Stansted, deklaroi mjekja ligjore.